Ajo ndodhet në mes të një bloku pallatesh dhe ndaj nga bulevardi kryesor i qytetit të Durrësit vetëm pak metra. Godina e rrënuar vazhdon të jetë një shqetësim dite për banorët e zonës, të cilët prej vitesh kanë ngritur zërin për rrezikun që shkakton prezenca e saj. Pjesërisht e shembur, Godina e amortizuar shihet si rrezik evident për çdo që jeton dhe kalon pranë saj. Banorët shprehen për kamerën e televizionit Adrianet se ky problem ka vite dhe duket se askush nuk shqetësohet për rrezikun e rënjes së saj. Ka me vite ky problem këtu. Këtu bo ka ngren me turinat. Pa llogarit ne i ditë kur të kalojmë dhe të na bie dhe pallati. Pra të themu nuk ka shtet që të hecim ne për para. Drenat i ke këtu ka vite. Drenat, tu të qelbesh, nuk e njën të jere në qelbë. Banorët thonë se kanë ngritur zërin për zgjidhje, por asgjë nuk është bërë. Të lodhur nga premtimet që zakonisht bëhen për fushata, banorët thonë se në këtë shqetësim bashkohen të gjithë, por mungesa e vëmendjes duket se ka shkaktuar jo pak zhgënjime. Ky shtet është i falimentum, derisa ai është i gjatë dhe bën atë që do vetë, dhe atë që i levërdis vetë, për të tjerat më shpyt ma. Kështu që s'kemi qa plasim. Ata që jënë për dëvan, ata i hoqja i. I nëzori ashtë loje. Nash demokratët, nash socialistët e vërtet. Që gjithë pa për jashtim jena njerës. Nuk është puna demokrat apo socialist. Tu e problemi që gjithë i hoqja dhe do me dalë vetë.